Linda Morina I habiti ndjekësit qenin e saj e ushqen me para. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Linda Morina është personazhi I cili disa kohë më parë u bë shumë I njohur me disa rima që thurte për tema të ndryshme. Ajo u përfol shumë edhe për pamjen e saj të jashtme dhe mënyrën se si ajo shfaqej nëpër intervista. Por, ka një kohë që ajo nuk ka qenë aktive në media dhe në rrjetet sociale, por këtë heshtje e theu sot duke bërë një postim ku shihet qeni I saj. Pos ushqimit që ja ka vënë përpara, ato që bien në sy janë edhe parat, me të cilat ajo po e ushqen qenin e saj.